të shtuara, janë probleme të skoliozës, lordozës, valgusit. Dhe gjimnastika është një nga sportet që i korrigjon këto. Nëpërmjet ushtrimeve gjimnastikore, duke forcuar muskujt e shpinës, ne rikthejmë një posturë korrekte. Duke bërë gjimnastik, duke rritur fleksibilitetin edhe forcën, fitojmë një qëndrim edhe më të mirë. Nisur nga shumë eksperienca që kam, sporti kolektiv është një zgjidhje shumë e mirë. Sidomos për fëmijë që janë të mbyllur ose më pak aktiv. Duke u marrë me sport, rritet produktiviteti, bashkëpunimi, miqësi të reja, komunikimi, biles ka edhe një gjë të bukur në gjimnastik, se për shembull një fëmijë që arrin të bëjë një ushtrim, në një moment që shikon që shoku nuk e bën dot ose shoqja nuk e bën dot, tenton edhe për ta ndihmuar ose me atë mënyrë, shiko se unë e bëra kështu, mund ta bësh edhe ti, provoj edhe ti. Edhe në këtë moment pikërisht është e pjesa e ndërhyrjes dhe bashkëveprimit me të tjerë. Që i ndihmon të lirohen. Pastaj ka edhe fenomene, domethënë, të tjera që ka fëmijë për shembull që janë nën pesh, ka fëmijë që janë mbi pesh, edhe dashje pa dashje mësohet syri dhe pranon gjithçka, sepse ne jemi këta që jemi. Dhe jam e parimit që në një mendje të shëndosh është një trup i shëndosh. Kështu që janë ca gjëra që shkojnë bashk me njëra tjetrën. Duke qenë se gjimnastika është në vetvete një sport që kërkon fleksibilitet dhe forcë, duke i bërë të dyja bashk, mund të kapërcesh limitet personale. Kështu që nëse një fëmijë ndjehet i dobët ose është më pak aktiv, duke bërë gjimnastik, ai zhvillohet më shumë dhe krijon besim në vetvete, që është baza e gjithçka. Edhe janë ca gjëra, domethënë, që duke i marrë që në vogëli, dashje pa dashje do t'i transmetosh edhe në të ardhmen. Me thënë, janë përfitime, le të themi, të përjetshme.